Nëse i gjeni brenda mureve tuaja të shtëpisë këtë insekt, mos e vrisni. 40 këmshi Kleopatra është i familjes së 1000 këmshit dhe centropodëve. Me origjinë nga rajoni Mesdheut, më pas u përhap në pjesë të tjera të botës dhe përgjithsisht jeton në mjedise shtëpiake. Nëse i gjeni brenda mureve tuaja, mos e vrisni. Ai është plotësisht i padëmshëm dhe edhe nëse nuk është me të vërtetë me një pamje të bukur, kjo specie ushqehet vetëm me insekte. Ajo ha gjithçka, nga kacapujnë deri tek mizat, merimangat, milingonat, mushkonjat e të tjerë. Edhe pse është një grabitçar i frikshëm për insektet, njerëzit me të vërtetë nuk kanë pse të kenë frikë. Përbërja e trupit të tyre i lejon të vrapojnë shpejt në çdo sipërfaqe, duke qenë kështu në gjendje të kapin prenë dhe t'i paralizojnë fal helmit që i injektojnë përmes dhëmbëve. Sigurisht që mund të kafshojë edhe njerëzit, por nëse ndodh nuk ka nevojë të shqetësoheni, sepse as kafshimi dhe as helmi nuk mund të dëmtojnë specjet tona, përveç personave që preken nga alergjia.